Γίνει του δοκτορού με τέμεν απνέα obstructive e gjumit. Çka do më thonë këtë doktor? Kjo është një sëmundje e cila është e njohur në tërë botën. Tani nuk kam informata shumë të përpikta në Kosovë. Kosovë ki këtë Kosovë në gjumë. Vishin a që atë ditë, unë si më që ujë, në që krejtë Kosovë më shumë më votu, a petë gjumë një kanë futë. Si do që tjetë, kjo sëmundje spjegohet në faktin që disa njerëz gjatë gjumit kanë ndërprerje taktit frymarrjes, do thotë ju ndalet fryma. Më shta kujtojmë për ndodhë në herë mu. Mm-hmm. A ndodhë në herë në kuj, po s'kallzojmë, ne jemi pokëm, me këmë fshehim krejtë. A? Mm-hmm. Kallzojnë i vla, më sotot i vla. Se nga, a ki pa shë fshehim, doktor, krejtë fshehim. Jo, vla, më ndalë gjumit që ashtu në herë po, i natë po që hova anje kanionin, më do këshem hindi kush. Mm. Sa në komongër shupljok. Shupljok për kuj? Policis, gruz. A me polici për flena? Po thotë komongër shupljok për gruz, zarë pas ka pas piskata. Po, që kjo është apnea? Une po besoj që në qëfë se ka ndodhë ajo, ka ndodhë që ka kërhatë shumë. A ki kërhatë, a... Që është ta ka spjegu, ajo? Kërhama po se po, është ta frymarja unal, ta të këqyrë zha, s'po merë frym, pauz, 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 7-8 sekunda dhe... Që kjo është, ta? Kjo është pikrisht ajo për cilën po flasim. Aha! E pasmi, pasmi një shambull, tani. Po, pse ndodhë kjo? Ka plot njerëz, pse ndodhë, doktor, shka është kjo? Kjo ndodhë për, tash, arsyja kryesore. Po? Ka përshkrimet ndryshme. Nuk mund tani të thush për qëtë arsye, janë disa dyshime, disa terene. Ajo që ndodh është që... Kujtë t'kinalon me pini se të dane kitë bushën dhe të mbuluar, po? Ajo që ndodh është që rrugët e frymarrjes kolabohen ose mbyllen gjatë gjumit. Gjatë gjumit? Gjatë gjumit. Të rast i gjemilit? Gjatë... Tash po e marrë... Që ati që i ndodh? Po. Okej. Zakonisht ajo fillon me një kërhamz. Mi po kërhamë zasi e tjilë nuk është të rëzikshme fare, se ato akoma ke qarkullim të ajrit, do thëtë mrena jashtë, për dhe i së ndodhë kërhatja. Mirë, po në momentin, në një moment mbyllën rrugët, ose parcialisht, ose të tëra. Okej. Okay. Edhe tani, në qofë se mbyllët rruga e si për me frymarrjes, organizmi jo në është i programuar tani përmes disa mekanizmave të sofistikuar në truë e mushkri, që akti i frymarrjes të vazhdoj, dhe ajo nuk ndodh, njeriu refleksi ekziston gjithmonë, diafragma shkon lart, mirë po nuk ndodh asgjë, do thotë kështu diku rreth 10 sekonda, kanë njerë edhe 12 sekonda, përderisa niveli i oksigjenit në gjak zbret aq poshtë, sa është i detyruar një mekanizëm tjetër një sigures në tru, aktivizohet dhe thot, zgjohu se në fakt është ka ndodhë diçka shumë e rrezikshme, me ty edhe në atë moment njeri do thot, zgjohet pak i shashtrisur, do thot, pak i stresuar. Okay. Pjesa më e madhe njerëzve cilët e kanë këtë sëmundje në aspektin kronik, ata zgjohen, vetëm e rrotullojnë krahun edhe vazhdojnë edhe nuk majnë mend që janë zgjuar. A jo, a? Nuk majnë men, kurse një pjesë zgjohet edhe mund të ketë përjetimin që ka po ndo një ëndër të mërshme, ka ikë nga një ari, ose nuk ka mundur të ngjitet në mur, ose është duke ikë nga dikush, po kam të, nuk kam punu marë ashtë të si që duhet. Edhe në një moment, kjo mund përshkruat në njërat ndryshme. Po. Për arsye se truri edhe gjatë gjumit është gjithmonë në funksion. Dhe tani duke qenë që kjo ndalesë e frymarrjes ndodh me 10 herë gjatë natës. Aha. Atëherë një person i tillë, një pacient i tillë nuk ka mundësi të zhytet në atë gjumin e thellë që është e domosdoshme. Po, cikli 110 minutës që është... Po, pra, okay. Është gjumi duhet jetë edhe
aspektin kohor duhet jetë, do të thotë, mjaftueshëm, mirë po edhe në aspektin e thellësisë gjumit, që në mënyrë që njeriu të ngrihet pastaj në mëngjes dhe ta ndjej veten të pushuar. Okay. Ata njerëz zgjohen në mëngjes dhe nuk e ndjen veten të pushuar, apo e ndjen veten të lodhur. Që ata që kanë apne, ata që kanë apne janë të atakuar nga lodhja ditore, janë nuk e përshkruajnë, nuk mund ta kuptojnë pse janë të lodhur, nuk kanë ndonjë arsye tjetër. Kërkojnë të mjeku, mjeku i merë të gjitha analizat laboratorike, edhe thotu, na, nuk përshojmë kur gjë këtu. Të gjitha analizat janë mirë, mirë, po në fakt është apnea ajo që nuk e ka leju pacientin të pushoj, okay. Ta bëj gjumin. Po, doktor, vazhdojmë këtë temë, se shumë interesante për ne që jemi popull me stres. Që shmi dalu njëri që ki apne? Ku e vrejnë doktori në analiza, besoj që kur fare s'del kja, vesh në një neuropsikiatër që mund të ta zbulua, po? Nuk është domosdoshmërisht neuropsikiatri me zbulu, këto është dashtë në fakt çdo mjek me pas dyshimin, në qofë se të gjitha hulumtimet deri më tani kanë rezultuar negative, do të thotë ne nuk kemi pas mundësi të gjejmë ndonjë arsye, atëherë kjo gjithmonë duhet të jetë në mendje që mos është kjo. Kjo, mos është po del kërka. Mos është po del kërka, pastaj duhet bëhet një regjistrim i gjumit. Se kjo regjistrim i gjumit. Kjo duhet të formë bëhet. Kjo bëhet në atë formë që njeriu e merr një aparat që e vendos që me disa elektroda. Okay. Disa elektroda vendosen në kokë, disa vendosen në hunë për me matë shtypjen e ajrit, disa elektroda matë vendosen në krahënor. Okay. Edhe ai aparat pastaj hyn në një software të caktuar që e interpreton të gjitha ato kurbat ose lakoret, edhe shifet qartë në cilën kohë pacienti e ka pas këtë frymarrjen e ndërprerë, edhe pastaj numërohet ajo. Ajo duhet jetë mbi 10 sekonda për mu quajt apne. Për mu quajt apne, edhe duhet të krijojë një desaturacion. Që do të thonë sasia oksigjeni duhet të zbret në një mas konsiderueshme, diku 3% llogaritet. Do më thonë, janë ato masat cilë tash mos t'hi në detale. Po? Edhe kjo është një apne. Një apne mund t'a kesh ti, mund t'a kemur, se cilë nga ne, nuk është ajo problem. Sa apnea gjatë natës, sa apnea dun me ndodhë për me qenë kronik? Në qofë se ndodhin prej 1-5, ato logaritës si normale, nuk ka... Gjatë një gjumi? Gjatë një gjumi, do më thotë, 7-8 orës, do thot minimum 5 orë. Okej. Okay. Në qofë se apnea, në qofë se indeksi apnea është ndërmjet 5 edhe 15, atëherë quhet apne obstruktive e lehtë. Oh. Gati që edhe ato nuk ka fort rëndësi të ndërmiren masa caktuara. Pastaj nga 15 deri në 30 është apne obstruktive gjysmë e fortë, gjysmë e lartë. Edhe nga 30 e sipër, ajo është apne e tipit të rëndë. Në po. Do të kemi të bëjmë me 30 ndërprerje brenda... 5 ore. Jo, kjo është gati brenda orës. Se, a 30 në orë? Po, se ato kriot një indeks, spari numërohen të gjitha apnetës e gjatë tërë natës, pastaj ato pjestohen me numërin e orëve dhe kriot një indeks. Do më thonë 30 apne në orë. 30 apne në ore për mi, ajo është apne e rëndë. Që pi bjen, 30 her 10, 305 minuta apne, 55 i bën gjërë normale. Unë e kam hasur pacient me 96, ma të vështirën që e kam pos. A i ka jetu, mirë po ata njerëz cilët e kanë apneen, ata janë të rrezikuar nga smundjet kardiovaskulare, nga smundjet e zemrës, smundjet e enëve të gjokut. Ata njerëz janë të rrezikuar nga aksidentet në trafik, ata janë të lodhur. Ka njerëz që e nxen gjumi duke pritur dritën e gjelbër në semafor, po flasim për raste ekstreme. Ka rreziqe për aksidente në punë, për njerëz që le të punojnë, do të thotë me metoda në kushte të rënda, mund të rrëzohen, mund të... A ka ngjashmëri me epilepsinë? Jo, nuk ka ngjashmëri me epilepsinë, po është lodhja e jote, lodhja pacientit që e zvoglon nivelin e koncentrimit edhe tash njeriu i lodhën edhe kur gjumit e atakon është tmerr.
Nuk di, juve sigurisht ju ka rasti në rrugtime gjata, dhe po që se ndodhësh vetë dhe vozit trantimonit, të atakon gjumi, është merë. Mm-hmm. Edhe përpiqesh gjithmonë... Njerë ato mikrofjetjet, frët. Ato mikrofjetjet janë po, tani kemi të bëjmë këtu me mund të ketë edhe makrofjetjet. Nxen gjumi edhe në YouTube ka rastet interesante të aksidenteve. U e sheh njerin e ka kamerën për para edhe qyshin mbyllë syte edhe pastaj të tërë shjala për aksidente të trafiku. Mm-hmm. Po ke edhe aksidente tjera, ajo që ka është po ashtu negative për personat që kanë këtë sëmundje, është që ata mund të atakohet nga shtypja lartë të gjakut, rreziku nga infarkti i zemrës, rreziku nga diabeti, se është një komorbiditet aty, do thotë një çrregullim, një po. Një si quhet një smundje që është të shëshnume edhe me smundje tjera.